flirtë ndëruar. Sonte me datën 6 korrik 2017 jemi këtu në lagjën Arllati, pikrisht te kolegu jon Sharif Arllati, ku me rastin e ditëlindjes së nënës së kolegut ton shfrytëzoi rastin t'i falenderoj të gjithë musafirët dhe të gjithë dashamirët që gjetën kohë me ardhë sonte në ditëlindjen e nënës së Sharif Arllatit. Gjithashtu kam derin që nënës Elhemes t'i uroj vitet e 80, t'i uroj çdo të mirë dhe pleqëri të rehatshme. Ju falenderoj shumë. Gjithashtu pra, në emër të kolegut tim Sharif Arllatit, kam derin t'ju përshëndes të gjithë juve, ju uroj mirë se ardhje dhe argëtim sa më të mbarë. Gjithashtu edhe në emër të kolegut tim Gazmend Kastratit, ju përshëndes të gjithëve, kaloni sa më bukur. Ju falenderoj shumë. Oh,
Thank you.
edhe ditlindjen e nanës së kolegut tim Shaj Parlatit, nanës Elhemës, i uroj gjitha të mirat në jetë, leqëritë të rehaqme. Gjithashtu, në emër të kolegëve të mi Shaj Parlatit dhe Gazmend Kastratit, ju përshëndes të gjithë dhe juve, kaloni sa më bukur. Në radh i thras grupin e Tupanav. Shpresoj të kaloni bukur bashkimin me grupin e vetë të Tupanav. Ju faleminderit shumë. Thank you.
merë po apet gjithë. A i vjen, a i vjen. Qështë është ka do në nëse më të vëllë.
Shumë. Edhe ja hirë koshore, ju falim diri shumë.
bëhet.